Ai është njëri ndër artistët më në zë të skenës së artit bashkëkohor në botë. Ka lindur në Tiranë, ka studiuar atje, ka vazhduar studimet në Paris e sot jeton në Berlin. Është prezantuar në bienalet më të rëndësishme që ka bota sot, Venecie, Istanbul e Sydney. Kam kënaqësinë dhe privilegjin t'ju prezantoj Henri Salën, mirë se erdhe në Prishtinë. Një kthim pas gati 7 vjetësh. Po, që nga 2005, ku isha për një ekspozit të Galeria Exit në Pej, po pata qëndruar edhe 1 apo 2 net në Prishtinë. Ato kohë kishit prezentuar një nga punët tuaja, që i përket zhanrit të videoartit, e kësaj radhe ktheheni me një performancë. Po, kësaj radhe është një performancë që është në shoqërohet me një film, apo më mirë të them një film që shoqërohet nga një performancë live të një saksofonisti, Pierre Borel, i cili improvizon një improvizim të lirë për saksofon me saksofonistin Xhemil Mundok, i cili është pjesë e filmit Longësora apo Trishtimi i gjatë. Performanca ka ndodhur dhe një herë tjetër, e keni prezantuar si të tillë edhe në Londër. Herë e parë që kam bërë këtë performancë në fakt është bërë në një galeri në Berlin si provë dhe pastaj ka qenë pjesë e ekspozitës time në Serpentine Gallery në Londër, vitin që kaloi, ku performanca u përsërit mbi 400 herë, domethënë gjatë 2 muajve, 7 ditë në javë, ishin 9 performanca, të cilat ishin pjesë e ekspozitës, e formatit të ekspozitës që propozova unë. Duke qenë se kemi duhet me një improvizim të lirë, natyrisht ajo është gjithmonë në përgjigje të njëjtit film, që është një film që e kam xhiruar dhe realizuar në 2005, mirë po sa herë që ajo rivihet, ripuqet me këtë improvizim të lirë, natyrisht që krijohet një mundësi e re, një bashkëpunim i ri midis filmit të xhiruar dhe të regjistruar dhe performancës improvizimit të lirë dhe performancës live. Në Londër ishte saksofonisti që është pjesë e filmit, e videos, ai që edhe bënte improvizimin e dy fisht ose të gjallë mbi ato që dëgjojmë nga video, apo? Në fakt është pak kështu si me strata arkeologjike. Në radhë të parë është xhirimi që filmi që kam bërë me Xhemil Mundok dhe më vonë pasi mbarova filmin, pasi një vit më vonë, ftova të njëjtin saksofonist që jeton, është i bazuar në New York, në një moshë tashmë të thyer, që të improvizonte me veten e vet në film. Pra, u krijua një lloj dueti, një lloj due midis personit live dhe personit të regjistruar. Ekziston një version vinil, disk
i kësaj. Dhe pastaj ftova një saksofonist, Andre Vida, amerikan po i bazuar në Berlin, që të bëj këtë performancën në Serpentine Gallery, pra mbi 400 performanca, ku ai në një performancë që quhet 3-2-1, ku në rast të parë ai angazhohet në një trio, ku improvizon me improvizimin e Xhemil Mundok me vetveten, dhe pastaj kalon afrohet te salla e filmit, ku improvizon në një duet me Xhemil Mundok në filmin Trishtimi i gjatë, dhe mbaron pastaj me një solo të vetëm. Ky është i njëjti format, një propozim që po bëjmë edhe këtu në stacion, që do të jetë tash keni zgjedhur një tjetër instrument. Tani është një tjetër instrument, është Pierre Borel me origjinë nga Parisi, por që jeton gjithashtu në Berlin, dhe në fakt është një prezantim midis nesh që e ka bërë Alberti dhe qendra e artit këtu stacion, pasi është një bashkëpunim që nuk e kam pasur një më përpara me Pierre. Pra kjo është era parë, por që natyrisht dëgjova pash disa performancat të tij, disa kompozime të tij, dhe më pëlqeu cilësia e tij shumë. Ndaj isha i hapur që ta provoja këtë herë këtë performancë me një tjetër instrumentist. Video është zhvilluar në Berlin. Është ndërtuar si ka ardhur deri tek ai improvizim. Improvizimi është aty për atyshëm, por kishit një orë ose diskutime përpara se të xhironit me saksofonistin, procesi, fazat në për cilat kaluat derisa vendoset të jetë ajo që shohim ne sot. Natyrisht. Në fakt kisha një fazë, një proces reflektimi vetë në lidhje me se si do të zhvilloja këtë ide, që në njëjtën kohë ka një lloj fiksioni, por nga ana tjetër është edhe abstrakte, sepse nuk është një fiksion i bazuar mbi një ngjarje apo mbi një dialog apo mbi një monolog, është më shumë një monolog muzikor të një muzikanti i cili është i varur në katin e 18 të një ndërtese shumë të madhe që është në Berlin, në një lagje që quhet Märkisches Viertel, dhe ndërtesa vetë quhet Lange Jammer, që në anglisht është Long Sorrow dhe në shqip Trishtimi i gjatë. Është një nga ndërtesat më të gjata që ekzistojnë, është ndërtesa padyshim më e gjatë në Berlin, pasi është 1 kilometër, është gati 2 kilometra, 1.8 kilometra. Dhe unë mundësova marrjen e këtij apartamentin, katin e 18, nga dritarja e cilit është i varur në ajër saksofonisti Xhemil Mundok. Më interesonte shumë të vija një qenie njerëzore, një artist, në një situatë të vështirë, ku jemi gati si në një rënje të lirë, që natyrisht nuk ndodh, dhe vetmja mundësi për të bafaquar dhe për të mbijetuar kësaj situate është që të jetë gjithkohë në një proces krijimi, në një proces krijimi të momentit më tej, të momentit më tutje. Pra kush është momenti që vjen. Dhe kjo mundësohet vetëm nga një improvizim muzikor. Kjo nuk mund ndodh me një instrument tjetër, kjo nuk mund ndodh me një instrument që ka një partitur të qartë që më përpara. Pra gjithmonë ky kërkimi për momentin që vjen më tej, çka e ndihmon dhe Xhemil Mundok, teksa ai është i varur në katin e 18, jashtë dritares katit 18 të kësaj ndërtese në Berlin. Në procesin e diskutimit, që në momentin që zgjodha se kush do të ishte muzikanti me cilin do bashkëpunoja në këtë punë, pasi u njohta e muzikën e tij, dëgjova jashtëzakonisht shumë disqe të muzikës të jazzit, të formës të jazzit të lirë në atë kohë, dhe zgjodha Xhemil Mundok në lidhje me jo vetëm me muzikën që bën dhe me cilësitë e tij si muzikant, por edhe me prezencën e tij, me pamjen e tij, prezencën, mënyrën se si ai është prezent, jo vetëm kur luan, por edhe në momentet e heshtjes. Natyrisht është një proces delikat, por në gjithë kohën konstruktiv me atë, pasi nuk është gjë e kollajt të jesh i varur në atë hapësirë, sado i sigurt të ndihesh nga ana shkencore dhe nga inxhinierët dhe nga personat që e bën të mundur këtë. Megjithatë, psikologjikisht është një gjendje e vështirë, pra është muzika ajo ndaj të cilët muzikanti kapet për të mbijetuar kësaj situate. Nga ana e zhvillimit të muzikës në film, unë i kërkova që në fillim që të filloj me një natyrisht bëhet fjalë për improvizim, kështu në asnjë moment as unë as ai nuk e dinte tamam se si
cila muzik do t'ishte kjo, se kjo është qënja e të vërtet e një improvizimi të lirë. Por, drejtimi që tash unë është që të fillonte me një muzik pak a shumë me motive muzikore më të qeta, dhe pastaj me kalimin e kohës, dhe kjo kohë i thash është një kohë midis është 10 minuta, 10 deri në 15 minuta, pak a shumë muzika do filloj të dalin nga shinat. Pra do filloj të bëhet gjithmonë e më pa strukturuar, apo le të themi jo e strukturuar në vija melodike, por më shumë e strukturuar në mënyrë organike që ka lidhje me eksperiencën e tij në atë gjendje të vështirë. Muzika ka qenë edhe herë tjera preokupim juaj për të qenë pjesë e punës suaj? Gjithmonë e më shumë, domethënë duke folur që nga viti mbase 2003-2004 ka filluar elementi muzikor ka filluar të zëvendësoj elementin e gjuhës. Sikurse dhe ju thatë kur kam ardhur këtu në Pej, kam ekspozuar filmin Intervista, që është një film që jo vetëm është i bazuar mbi gjuhën, po është e bazuar edhe mbi dyshimin mbi gjuhën, se si gjuha shqipe, struktura e gjuhës shqipe nuk arriti dot të rezistoj momentit tranzicionit politik që ndodhi në vitet 90 dhe në këtë moment kur ballafaqova Ti me më, midis një interviste që ajo kishte dhënë në atë kohë dhe se si ato fjalë tingëllojnë sot, po jo në planin politik, pasi këtu nuk kishte një gjë të çuditshme në këtë mënyrë, pasi të gjithë e dinim se si flitej në atë kohë në publik në lidhje me çështjet politike, por në planin e artikulimit të sintaksës, ku duhet që gjuha nuk është vetëm një përmbajtje, por është edhe një strukturë që e mban mbi shpatua këtë çka e quajmë përmbajtjen politike të gjuhës. Pra ishte një film e cilin është e bazuar mbi gjuhën, mbi strukturën e gjuhës shqipe, po më bëri të vetëdijshëm edhe se si struktura e gjuhës shpeshherë tradhton në situata politike apo në situata ndryshimesh të mëdha që nëpërmjet të cilave kalon një popull apo një shoqëri. Pra ishte momenti i angazhimit tim më të madh të gjuhës, po edhe i tërheqjes nga gjuha, dhe që në atë moment progresivisht, gjithmonë më shumë, ka pasur një zëvendësim të gjuhës si mënyrë komunikimi me muzikën, po ashtu si një mënyrë alternative komunikimi, po një mënyrë komunikimi e cila përçon komunikim, përçon ndjenja, përçon mbase shumë gjëra, por nuk i fut në një kornizë kuptimi me një drejtim të vetëm. Në 2003 ju prezentuat në Bienalen e Venedikut, e Venecias. Atë kohë sigurisht për ju ishte një hap i rëndësishëm dhe mundësi e mirë. 10 vjet pas do ktheheni atje, por ndryshe. Do të krijoni pavilionin e Francës për këtë Bienale. Privilegj apo përgjegjësi për ju? Të dyja janë njëra përkthehet në tjetrën. Është privilegj në kuptimin jo aq në kuptimin simbolik të prezantimit të një vendi apo të një kombi, pasi të qenurit artist është gjithmonë një mundësi për t'ju afruar, për të humbtuar situatat në mënyrë personale, pra jo të përfaqësosh një apo një popull apo një shoqëri, por mbase ta hulumtosh atë në mënyra të papritura. Megjithatë është natyrisht është privilegj, pasi drejt për së drejti përfaqësimi i një paviljoni të një vendi në një bienale është një lloj në atë moment caktuar, në atë vit të caktuar është një lloj përfaqësimi i një skene artistike të një vendi. Pra natyrisht dhe bëhet fjalë për një skenë artistike që është shumë e pasur, multiform, pra është të dyja bashkë, edhe privilegj, edhe përgjegjshmëri, por përgjegjshmëria nuk ka lidhje gjithmonë me dimensionin e diçkaje. Përgjegjshmëria është një raport që njeriu ka me publikun, qoftë ai një publik në Prishtinë, në Tiranë, në Pej, në Berlin, apo edhe në Bienalen e Venecias. Nëse publiku mund të ndryshojë, forma, dimensioni i publikut ndryshon, momenti intelektual dhe artistik i përgjegjshmërisë me publikun, qoftë ai një apo 1000 veta, ngelet i njëjtës për mua njëjtës rëndësi.